Payoneer është banka ndërkombëtare e cila e njeh Kosovën. Lehtësisht mundesh me kriju account dhe me përdor pa pik problemi për me pranu dhe dërgu pagesa. Hajde të shohim bashkarisht se qysh mundu me ndërtu një profil në Payoneer edhe me konektu me Upwork. Për me shtu një bank në Upwork, kemi thonë që dush me shku të account settings, get paid, edhe add a method. Ta këna me i zgjedh me get paid edhe me make payments. Ne kemi me selektu se biznesi jonë nuk është i regjistruar për arsye se nuk kena LLC. E shënona numrin e telefonit. Okay. Edhe ja bojna send code. Kemi vazhdu në anën tjetër ku të kërkon me shtu bankën të cilën ti e ki. Në këtë rast të bjen me shtu bankën që e ki në Kosovë. Mund është me shtu si personal account ose company account, unë të rekomandoj me shku me personal account. E zgjedh currency në euro. Për çka do pyetje ose paqartësi që ki, unë të ftoj që me na shënu, e për me marrë më shumë info për freelancing, për me gjetë punë e me ndërtu një karrierë suksesshme si freelancer, unë të ftoj që me na ndjek në YouTube dhe me shiku videot tona. Shihemi në videon tjetër.